Qysh mund të më shprej Eliona për shembull pëlqim për Klodin, të di që është në lidhje, e ti për sanin që e ki kritiku non-stop, Amo, që ka në fakt dallim, më thonë që ti ki pëlqim ka për dallim mes Klodin meje, prej fillimit, gam samër. E bune sanin e njaj, do me thonë rave në kontradikt me vetën. No, nuk kam ra. Se unë nuk jam njëjtë si Eliona. Pse si një ti? Se prej meje, kur s'ki me pa klip, tu i ka flokt, Pa marrë tu u viktimizu, parasysh, edhe tu e qitë Klodin në grob. Pa marrë Se parasysh, mentaliteti ti thjesht jonë, e the një unë sen. ngam, unë e muj me shprej pëlqim edhe për ty Londër. Jo, të Edhe lutem, pse jo. je në lidhje, nëse je në lidhje, po tham, se po të mes. Amo nuk, ti s'mundesh me ja ndalë dikujt pëlqimin. Normal. Unë e kom akuzu Elionën se o të e shti në grob Klodin, edhe o të e shti në grob, ma e men. Ma e men Kur që kush të sen. shten në grob pa dash? Të shten. Jo, nuk të shten. Të shten. Nuk të Pak shten. edhe aj pe aja hapësirën. Si shumë. Njëjtë ajo pe lun ajo pe lun lojën mirë, Si edhe shumë. ajo pe shten. Dyt. Po, veç ajo po shkon favor Po të të paktën Elionës. Eliona pëlqimin e ka real. Ku pe din? Ku pe din kur unë e dje në bore kum vrejt një detaj shumë të rëndësishëm. Par dje më fal. Kena afër Klodi edhe Eliona. Edhe u këshyrën e nxjerrën një farë romanticiteti me shikim, afër. Edhe e këshyri kamerën e Eliona në altë, a din që është ajo në altë? E pa që s'është kamera u largu.